parlamentit përsëri rrezikuan jetën e uniformave blu, krijuan disa plag për disa prej tyre. Dhe mbi të gjitha, e dieshme ishte një xhiro në boshllokun e dëshpërimit të atyre që janë vetë përjashtuar nga zgjedhjet, që shkaktoi jo pak shqetësim dhe krijoi jo pak ankth për qytetarët, për banorët, në gjithë trajektoren e marshimit absurd që u zhvillua gjatë ditës djeshme. Dhe këtu vlen përsëritet se as me qëndrime, as me marshime nuk zëndësohet dhe as nuk rëzohet qeveria, dhe që më pak bombat Molotov, kapsohet për fshekzaret janë një program qeverisës apo një alternativ qeverisës. Por sigurisht përbëjnë një mjet për të plagosur fytyrën e Shqipërisë në sy të botës, sigurisht, dhe për të goditur ekonominë e vendit dhe ekonominë familjare të gjithë atyre që jetojnë këtë vend. Para se të vija këtu, po diskutoja me një grup të operatorëve të turizmit, shumë të shqetësuar, për faktin se mbas përhapjes atyre imazheve, më njëherë ka anullime të rezervimeve në hotelet e vendit. Pra ka rënje të potencialit ekonomik të kësaj industrie kyçe për vendin, ka goditje të vëdëve të punës që krijon kjo industri, dhe ka rënje për buxhetet e gjithë supermarketeve të mëdha të vogla që merren me turizmin drejt për drejt apo indirekt. Dhe ky përbën një shqetësim real sot. Fakti që këto manifestime në emër të gjithë atyre që thuhen, jo vetëm që nuk sjellin asgjë të mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, por përkundrazi, u bëjnë keq Shqipërisë dhe shqiptarëve. E kam thënë dhe përsëris, e vetmja pjesë që nuk ndryshon dhe nuk ka shans të preket nga gjithë kjo është qeveria dhe shumica e qeverisë. Gjithçka tjetër preket dhe ndryshon për keq. Dhe përsëri duhet ju bëj thirrje të gjithë atyre që u vënë nga mbrapa këtyre udhëheqësve të verbuar nga dëshpërimi i humsëve kronik dhe nga paftësia për të hapur sytë dhe për të parë të ardhmen, se nuk janë ata udhëheqësit e verbër që dëmtohen në ekonominë e tyre familjare. Nuk janë pushimet e tyre verore që dëmtohen. Nuk janë xhepat e tyre që shpohen. Dhe as fëmijët e tyre që vuajnë mungesën e të hollave që tret kjo lloj qasje dhe ky zinxhir
destruktiv manifestimesh. Por në ratë parë jeni ju që i ndiqti pas, ju që po më shikoni, po më dëgjoni mua dhe që keni të gjithë të drejtën e Zotit që të doni dikë tjetër edhe të mbështesni dikë tjetër edhe të kërkoni diçka tjetër në formën e qeverisjes. E një ju. Sot ka një gjyq për të arrestuarit e të shtunës. Janë të gjithë njerëz të zakonshëm. Njerëz të manipuluar dhe të nxitur për të bërë dhunë që do ta pyesin me siguri veten, po për kë e bëra? Kujt i shërbeva? Dhe çfarë fitova? Dhe tjerët pas tyre duhet pyesin veten për kë po shkoj të shkel ligjin, të vë zjarr, edhe të përballem me ndëshkimin që ligji jep në këtë rast. Do përmirësohet jeta ime, do përmirësohet ekonomia e shtëpisë time, do përmirësohet vendi ku unë jetoj. Absolutisht jo. S'ka shans. Vetëm do përkeqësohet pozita ime. Nga një njeri i lirë, rrezikoj të jem një njeri të cilit i është hequr liria nga ligji. Ndërkohë që ata shkojnë flenë në shtëpitë tyre. Pasi mbarojnë punë me mikrofonat dhe pasi konsumojnë gjithë arsenalin ditor të gjuhës, urrejtjes e të nxitjes dhunës, shkojnë në shtëpi. Është një pyetje që të gjithë duhet ja bëjmë vetes. Natyrisht, e përsëris, të gjithë kanë drejtën të mendojnë në mënyra të ndryshme, në forma të ndryshme, por kush shkon përtej të drejtës për të pasur mendimin dhe qëndrimin e vetë dhe kërcënon lirinë dhe drejtat e tjerëve, është i tepërt në territorin ku lëvizin njerëz të lirë. Dhe pastaj e vazhdon një pjesë të jetës në territorin ku shteti mban ata që dënohen me qeliria. Dhe për kë? Për kë? Për Luzin Bashën, për Monika Kryemadhin, për Saliun, apo për tjerët në radhë. Njerëz të cilët nuk kanë absolutisht asnjë sens të historisë, asnjë sens të së ardhmes.